Ishte kjo panorama dhe një ekstrakt i shkurtër i foltorës ish kryeministrit dhe ish presidentit Sali Berisha ditën e ditshme në Fir. Në këtë moment, pa humbur kohë, le të mirpresim në studio politologun dhe analistin Enver Bytyçi mbi të gjitha. Zoti Bytyçi, le ta fillojmë me një mirëmëngjes dhe një pyetje siç do tradita në këtë emision. Po ndjek një strategji dukshëm dhe tani më të qartë zoti Berisha, a është ajo eficiente dhe me gjitha a e vendos më pranë apo më larg amerikanizmit dhe anti-amerikanizmit të predispozuar të Berishës kjo strategji atë? Së pari më lejoni të them që debati që ka nisur në Partinë Demokratike është një debat i dobishëm, është një debat i domosdoshëm, ndoshta i vonuar, por me sa duket, vendimi i Zotit Basha, përveç efekteve negative, ka një efekt shumë të madh pozitiv, sepse po shërben për shkundjen e Partisë Demokratike dhe për një zgjidhje të rolit të saj opozitar dhe të rolit të saj aktiv për të ndryshuar sistemin e qeverisjes dhe për të rrëzuar, si thuash, nga qeverisja këtë regjim i cili po i shkakton në vendit ton fatkesi të panumëta, jo vetëm në planin ekonomik, social, financiar, por edhe në planin politik dhe madje edhe në planin strategjik kombëtar. Së dyti, do të thosha që Zoti Berisha ndoshta nëpërmjet sfidave është gjithmonë bërë aktiv në shërbim të kauzave dhe të interesave jo vetëm të Partisë Demokratike, por edhe të interesave të vendit. Rasti është që Zoti Berisha po ballafaqohet me një sfidë të re. Ndoshta nuk është sfida më e madhe e jetës tij, sepse në jetën e tij ka patur sfida edhe më të vështira, por sigurisht në jetën politike flas, por në rastin konkret sfida nuk është e lehtë. Ai ka përballë disa aktorë dhe disa faktorë konjunktural për momentin të fuqishëm. Ka përballë multimiliarderin George Soros dhe organizatën e tij që do ta quaja një organizatë në kuptimin politik të fjalës, një organizatë kriminale për demokracinë në Shqipëri dhe në vendet tjera. Së dyti, ka përballë shumë bashkëpunëtorë të kësaj organizate në Shqipëri të përgatitur me kujdes prej 30 vitesh nëpërmjet të asaj që quhet shoqëri e hapur të organizatave jo qeveritare. Nuk është e rastishme që me marrjen e pushtetit nga Edi Rama në Shqipëri ka pushuar se ekzistuari ajo që quhet lëvizje qytetare, lëvizje e organizatave jo qeveritare, sepse të gjitha ato kontrollohen nga George Soros dhe përpasoj nga kryeministri i Shqipërisë dhe kreu i Bashkisë së Tiranës. Kësaj do të thosha që George Soros është bërë një aktor dhe një faktor ndikues i padiskutueshëm në qeverisjet e vendeve të ndryshme dhe në mënyrë të veçantë në Shqipëri. Në këtë kuptim, përballja me këtë organizatë e Zotit Berisha është një mision jo i pamundur, por shumë i vështirë. Megjithatë, Zoti Berisha në sfidat e tij nuk është rritur me sfida të vogla, është rritur me sfida të mëdha, është forcuar me sfida të mëdha. Ajo që më bën përshtypje në këtë përballje ka të bëjë me faktin se energjitë e Zotit Berisha janë të njëjta si të para 30 viteve. Ndërsa forca e mendimit, forca e logjikës, racionaliteti i tij janë 10 herë apo 20 herë më të fuqishme se sa para 30 vitesh. Kjo do të thotë që kjo lëvizje është një lëvizje e dobishme dhe do të jetë një lëvizje e suksesshme. Zoti Basha, i cili ka dalë përballë Zotit Berisha në emër të Zotit Soros, unë mendoj që duhet t'i bëjë një shërbim Partisë Demokratike, të dorëhiqet, le të kandidojë
përsëri për kreun e Partisë Demokratike, por të shkojnë në një garë të ndeshme dhe një garë fair në kuptimin e meritës për të drejtuar Partinë Demokratike. Antarët e Partisë Demokratike kanë të drejtën e tyre që në këtë konflikt, i cili ka quar në krizë brenda partisë, të i thonë fjallën e tyre, të japin mendimin e tyre, të vendosin me votën e tyre se kush do t'i drejtoj dhe kush do t'i përfaqësoj. Jam i bindur që Zoti Berisha këtë lëvizje nuk e kryen për interesat e ti personale dhe aq më pak për të rikthyer në krye të Partisë Demokratike. Por kjo lëvizje i shërben dhe do t'i shërbej Partisë Demokratike që ajo të shëndrohet në një parti mazhorancë në këtë vend, në një parti të aftë, jo vetëm për ta marrë pushtetin, por edhe për ta qeverisë Shqipërinë në mënyrë të ndeshme dhe me një sukses të plotë. Së dyti, sa i përket pyetjes tuaj për amerikanizm, pro-amerikanizmi dhe anti-amerikanizmin, ky koncept, do të thosha, është trajtuar gjatë kësaj periudhe si një dogmë. Dhe kjo dogmë më ngjan me dogmat e diktaturës komuniste të dikushme, staliniste, si pas cilës oje pro o kunder sistemit të diktaturës komuniste. Do më thënë, nuk ka rrugë të mesme. Në demokraci dhe në pluralizëm, në një shoqëri të civilizuar, nuk mundet të ketë alternativat të tila pro dhe kunder, se cili ka mendimin e ti të lirë, të veçantë, të cilin e shprehë, pa censur. Në vendja për para alternativës pro dhe kunder, ushqen censurën e ideologjive totalitare. Vendja para alternativës pro dhe kunder, është një mjet... Me ne ose kunder nesh, thonë mafiozët dhe kënisht. Fiks. Është një mjet kjo alternativë për të imponuar qëndrime dhe vendime të cilat janë të padrejta, sepse në mungesë të argumentit, në mungesë të arsyes, në mungesë të racionalitetit, gjithmonë përpunohen metodat të tila të ideologjive totalitare me të cilat imponohet vullneti i dikujt. Në rastin konkret, Zoti Basha dhe përkrasit e tij, madje edhe disa analistë të cilët përpiqen të shfaqen si të analistë të arrirë, të civilizuar me mendim, kanë rënë në grackën e kësaj ideologjie totalitare të përpunuar në formën e dogmës: nëse je kundër, nuk je pro, dhe nëse je pro, je kundër. Në të tilla analiza kanë rënë edhe disa intelektual që krijues, të cilët mendoj dhe besoj nuk janë të vetëdijshëm për atë çfarë bëjnë. Kjo është shumë e rëndësishme të kuptohet. Në demokraci dhe në shoqëritë civilizuara nuk mund të ketë vetëm dy ngjyra, vetëm dy alternativa, njëra ose tjetra, pro apo kundër. Ka me dhjetra alternativa. Mendimi i lirë është i shumë llojshëm dhe të kritikosh diçka nuk do të thot kur që je kundër diçkaje, por do të thot që kërkon të perfekcionosh diçka, një marrëdhënie të tillë, në rastin konkret, një marrëdhënie midis Shqipërisë dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Zoti Berisha e theksoi edhe në fjerë, marrëdhëniet me Shteteve të Bashkuara të Amerikës janë marrëdhënie parimore, institucionale, dhe vetëm si të tilla, ato janë marrëdhënie të shëndosha, janë marrëdhënie strategjike dhe në aleancë të vazhdueshme që çojnë në progres të zhvillimit demokratik dhe politik të dy vendeve. Ndërsa marrëdhëniet konjunkturale të bazuara në çokat e Sorosit, të bazuara në interesat konjunkturale të një organizatë të tillë siç është Sorosi, atëherë këto marrëdhënie e dëmtojnë lidhjen midis vendeve të ndryshme. Unë mendoj se diskutimi
pro apo kundër Amerikës, pro apo kundër Sali Berishës, dëmton marrëdhëniet shqiptaro-amerikane. Unë mendoj se nuk është as në interesin amerikan që të nxitet një lojë e tillë, e cila kalcifikon, do të thosha, shoqërinë shqiptare në bloqe pro dhe kundër, sepse jo të gjithë njerëzit janë të aftë të mendojnë me mendje të lirë dhe të hapur, dhe ka njerëz të cilët pozicionohen për një arsye ose për një tjetër në mënyrë dogmatike pro ose kundër. Në këtë po? Jo. Ju lutem. Zoti Bytyçi, ajo që po thoja, që po thoni dhe ju, në një farë mënyre është situata aktuale në Partinë Demokratike, kryesisht iniciativa e presidentit Berisha për të marrë, për të ndryshuar pra këtë situatë, iniciativa e foltore në qytetet të ndryshme të Shqipërisë bashkëbisedimi me demokratët, sigurisht vjen si pasoj e një faktori të jashtëm, që ishte edhe shpallja non grata nga ana e departamentit të shtetit, por në fakt ajo ka trazuar ujrat e brëndshëm, të cilat ishin të ndënjura dhe ishte momenti i ndryshimit. Si pas jush, kjo iniciativ, qëfar do të ndryshoj, ose qëfar së nëmë të ndryshoj me njëherë në Partinë Demokratike? Qëfar ka keq funksionuar apo jo funksionuar si duhet në këtë parti që nisma e Zotit Berisha do të ndryshoj? Ajo qëfar unë mendoj ka të bëj me faktin se nisma e Zotit Berisha dhe mështetja e ti e fuqishme nga antarësia Partisë Demokratike dhe jo vetëm nga antarësia Partisë Demokratike, cilën e pam në Tiranë dhe në Fier, por që jam i sigur që do të vazhdoj në të gjithë turneun e ti të foltores, është pasoj e aftësive dhe e performancës e Zotit Berisha për balë qytetarë dhe antarëve të Partisë Demokratike, është pasoj e asaj që ai komunikon me antarësinë e Partisë Demokratike në mënyrë të drejtë për drejtë dhe të sinqertë, pa asnjë lloj mashtrimi. Është pasojë e marrëdhënieve të ngushta që ai ka mbajtur dhe mban me bazën e Partisë Demokratike, është pasojë e besimit që ka krijuar kur ishte në kryet Partisë Demokratike, besimi i cili nuk është lëkundur edhe në 8 vitet që ai nuk është kryetari i Partisë Demokratike. Prandaj dhe mendoj që baza e Partisë Demokratike do ta mbështesë Zotin Berisha për ta reformuar plotësisht, jo vetëm institucionet, forumet, por edhe së dyti unë mendoj që shpallja non grata e Zotit Berisha nuk është një precedent. Non grata për pak kohë ishte edhe Ramush Haradinaj, ish kryeministri, në postin e kryeministrit të Republikës Kosovës, për shkak të taksës që kishte vënë ndaj mallave serbe që hynin në Kosovë. Edhe për shkak të një marrëdhënie reciprociteti, po ndjek në fakt edhe kundërshtari i tij kryesor politik, le të themi Albin Kurti, dhe ky është për të përshëndetur dhe vlerësuar që dy kryeministra, dy politikan kundërshtar me njëri tjetrin kanë të njëjtin qëndrim ndaj Serbisë, ndërsa ne kryeministrat ndryshëm kanë qasje të ndryshme ndaj Kosovës. Do doja të ndalonim, përveç këtij që është një skandal i jashtëzakonshëm, tek foltorja e Berishës ka një aspekt tjetër që do doja ta diskutonim, është ndoshta pak i jashtë politikës, është më shumë në lëmin e komunikimit dhe ndoshta nga komunikimi vjen një politikë më e shëndetshme për shoqërinë shqiptare. Ndryshe nga mënyra e komunikimit që kemi parë vitet e fundit për shkak të rrjeteve sociale, ku njerëzit komentojnë kur militantët nën perden pas perdes së profileve falso, apo edhe thjesht stafet e punësuara nëpërmjet këtyre rrjeteve sociale arrin të krijojnë një diskutim inekzistent. Ajo që po shohim te foltorja e Berishës në fakt është që janë njerëz me emër mbi emër që tani më jashtë kampeve politike, ndoshta duke qenë një pol të tretë që për herë të parë po e shohim në Shqipëri një pol të tretë politik, po kemi qytetarë që artikulojnë një mendim të vërtet të tyrin të paktën jashtë një interesi direkt politik. A mendoni se edhe në aspektin e qytetarëve dhe në aspektin e komunikimit shoqëror të tryezës, të kuvendit, të ati kuvendi, jo, të kuvendit Republikës, parlamentit, është një moment më i shëndetshëm për shoqërinë tonë këtu, apo mendoni se krijon tensione? E vërteta është se gjatë tyre 8 viteve, njerëzit janë lodhur nga mashtrimet, janë lodhur nga trillet, janë lodhur nga falsifikimet në komunikimin me publikun, janë lodhur nga batutat, janë lodhur nga fsheja e të së vërtetës, nga gënjeshtrat,
nga fabrikimi i problematikave të ndryshme për të fshehë skandale më të mëdha dhe përpasoj nga një komunikim do të thosha larg sallave, larg qytetarëve dhe përpasoj metoda e Sali Berishës për të komunikuar me qytetarët është metoda e cila i bën ata më të prekshëm. Është ajo me të cilën qytetari shikon të vërtetën, shikon reagimin e drejt për drejt, shikon edhe një lloj sinqeriteti të pa artikuluar do ta quaja në këto 8 vite, sidomos nga majoranca, por jo pak raste, edhe nga opozita e cila është e ka qenë dhe është e kompleksuar nga diversionet e Edi Ramës dhe përpasoj ka rënë shpeshherë në provokimet e tij. Për të mos thënë se ka bërë lojën e kryeministit të Shqipërisë. Në këtë kuptim them që ajo çfarë po ndodh tani, jo vetëm në Partinë Demokratike, por për opinionin publik në Shqipëri, është një risi që po rikthen disa vlera të cilat janë shkallëmuar dhe shkatruar në këto 8 vite në komunikimin me qytetarin. Qytetari ka nevojë të flasësh në katër sy. Qytetari ka nevojë të flasësh dhe ta dëgjosh. Qytetari ka nevojë të shohë në mimik se sa i besueshëm je për ato çfarë thua. Dhe përpasoj, në këtë kuptim, Sali Berisha krijon mbështetje, krijon besim, krijon një lloj marrëdhënie të drejtë për drejtë me qytetarin dhe jo një marrëdhënie të stisur, një marrëdhënie e cila e ka lodhur qytetarin gjatë këtyre 8 viteve, sidomos në paraqitjet e kryeministit të Shqipërisë para tij. Në këtë kuptim them unë që kjo lëvizje, kjo foltore është do ta emancipoj më shumë jo vetëm politikën, por edhe shoqërinë shqiptare. Do të jap një impuls dhe vlera të reja jo vetëm politikës shqiptare, por edhe shoqërisë shqiptare. Dhe ajo çfarë tha presidenti Meta para 2-3 ditësh se Berisha është si vera, sa më e vjetër vera është aq më e mirë është, dhe Berisha sa më shumë kohë kalon aq më demokrat bëhet. Unë po shikoj që ka një marrëdhënie demokratike dhe në liri të plot e cila është e admirueshme edhe për vendet. Për ta mbyllur një rrugë, zotë për ty që nëse më lejoni një pyetje të fundit pikërisht tek qasja e Berishës, ai po ecën në një territor jashtëzakonisht delikat, por si do e vlerësoni strategjinë e tij të komunikimit tani më flas, a po tregohet zgjuarësisht i kujdesshëm ndaj interesave të Partisë Demokratike apo e mban shumë të qartë dhe parasysh raportin që duhet ketë me kryeministrin Edi Rama, a mos kjo lëvizje pra foltorja çon ujë, le të themi, në mullirin e majorancës, se sigurisht majoranca ka interes për një skizëm kaq të madhe në kampin opozitar. Si do analizoni dhe mbi të gjitha për ta mbyllur një qasje, një koment për qasjen e Lulzim Bashës ndaj çdo lëvizje që po bën Berisha dhe të kundërtën, pra kundër përgjigjen e Bashës, si e shihni? Nëpërmjet institucioneve apo deklaratave publike apo jo publike që ai ka mbajtur? Së pari do të thosha që zoti Berisha është shumë e ekuilibruar në qëndrimet dhe në paraqitjet e tij publike. Ka një projekt dhe një program antiqeveritar, kundër korrupsionit, kundër aferave, kundër një qeverisje jo në interes të vendit dhe të kombit. Së dyti, ai ka një raport të ekuilibruar në paraqitjen e tij midis trajtimit të interesit kombëtar dhe trajtimit të interesit Partisë Demokratike. Mendoj se me foltoren e tij ai po shërben për ta bashkuar Partinë Demokratike dhe jo për ta ndarë atë, jo për ta përçarë atë. Përkundrazi, unë mendoj që nëse do të vijoj kësisoj foltorja zotit Berisha, Partia Demokratike do të unifikohet shumë më tepër, do të homogenizohet shumë më tepër, edhe pse jo në sipërfaqe Partia Demokratike ishte më e përqarë përpara se të fillonte foltorja se sa sot, për shkak se brenda Partisë Demokratike ka patur plot njerëz pa kënaqur me zotin Basha, dhe përpasoj kjo ndoshta është arsyeja pse demokratët
po i bashkohen në shumicë dërmuese ish kryetarit Partisë Demokratike për të reformuar dhe për të zgjidhë krizën brenda kësaj partie. Së dyti, do të thosha që interesi i majorancës është që Partia Demokratike të vazhdoj pa fundësisht me debatin brenda saj. Por foltorja, unë besoj që është një mjet për të dhënë fund sa më shpejt krizës në Partinë Demokratike. Dhe zgjidhja sa më shpejt e kësaj krize është, nuk është në interesin e majorancës dhe qeverisë. Mbasi, mbas zgjidhjes së krizës, vjen lulëzimi, forcimi dhe demokratizimi më tesh i partisë. Me që jemi te lulëzimi, komenti fundit për Bashën? Basha është i kompleksuar, besoj. Basha nuk po dëshiron të ballafaqohet publikisht me Zotin Berisha. Arsyet janë të qarta. Në një ballafaqim të drejtë për drejtë me Zotin Berisha, ai do të humbte mbështetjen e plot të Partisë Demokratike, nuk do të kishte thuajse asnjë antar të Partisë Demokratike që do ta mbështeste, do të iknin edhe deputetët një nga një, sepse edhe ata që janë besnik të Bashës në grupin parlamentar të Partisë Demokratike, kur të shohin balancën se anon nga reformimi i Partisë Demokratike, nuk them nga Zoti Berisha, por nga reformimi i Partisë Demokratike pa Bashën, ata do të alëshojnë anijen e Bashës dhe do t'i bashkohen Partisë Demokratike. Asnjë prej atyre nuk ka interes praktik që të qëndroj në një varg që fut ujë. Për pasoj, jam shumë i bindur që Basha do të përpiqet edhe në të ardhmen të ik debatit politik dhe publik me ish kryetarin e Partisë Demokratike, Zotin Berisha. Mirë, ju falenderojmë shumë për kohën dhe disa shpjegime që kanë dhënë, ju urojmë ditë dhe punë të mbarë. Faleminderit ju. E përshëndesim Zotin Bytyçi.